Vedeți, Isabel? Cu ce arti sot? Pe Big Market? Da. Big Market Premium. Big Market Premium. Poti, ce ke te dora? Wow! Ku do ikim tani ne? Tani do ikim ke lodrat. Se ka dhe lodra këtu? Po. Do gosh ti? Po. Pa, hajde ma tregoj një herë. Hajde Sofia. Bukur, Sofia! Ua, wow, sa gjyra të bukra që pas ka këtu! Gjyra të vezën! A të vezën? Me qarë është ajo, për të shumë pak, ma trego pak! Ua, wow, sa bukur! Po gjithë të gjyra dhe i merë një sot? Ok, Sofia! Ua, marëm të Mickey Mouse! Ua, wow, për të shumë! Ku janë këto tani të Big Market Premium? Po! Qenë ka shumë shumë bukur! Popit. Pasta dhe popit. Wow. Sofia. Sofia. Tanto. Ninja. Tartarugë ninja. Edhe këto do i marrësh. Wow. Të bën Po ti që ke marti? Ua, sa shumë gjëra! Ua, sa shumë gjëra që pas ka këtu! Ua, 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 sa shumë gjëra që pas ka këtu! Kush janë këto? Elsa! Ana dhe Elsa! Frozen! Sofia, po ti mami? Sofia!